Për në këtë se shikoni gjithë filmin, diskutohet, por në këtë sens, shikoni momentin e uljes në tryez dhe e firmosjes paqes mes Golda Meirit dhe Anwar Sadatit. Mbas njërës prej kasapanave më të mëdha në historinë e përplasjes mes shtetit Izraelit dhe Egjiptit. Kasapan me përmasave katastrofike, me viktima të panumërta. Nën udhëheqjen e këtyre dy njerëzve. Personalisht, jo të dy njerëzve në shkuar, po personalisht. Dhe ju sugjeroj të shikoni komunikimin e tyre, se kjo nuk është pjesë e filmit, është pjesë e arkivës që përdor filmi. Pra është, nuk është Helen Mirren aty, është Golda e vërtet, bashkë me Anwar Sadatin. Shikoni komunikimin mes tyre. Është e mundur kjo? Ti imagjinohet? Po, sepse ka ndodhur. Sepse ka ndodhur. Dhe për këtë duhen liderët. Ndërsa pyetjes tjetër nuk kam çfarë i them, sepse nuk funksionon kështu. Qëndrimet politike të një kryeministri nuk janë qëndrime të një personi nda një personi. Janë qëndrime të një shteti nda një shteti në këtë rast. Dhe në varet çfarë qëllimi ke, në varet çfarë objektivi strategjik ke, nëse objektivi strategjik është paqja, është një gjë. Nëse objektivi ty strategjik është konflikti ngrirë permanent, është një gjë tjetër. Nëse objektivi strategjik është lufta, është një gjë tjetër. Varet se çfarë objektivi strategjik ke. Ajo që unë kam thënë dhe që se kam problem të përsëris prapë, është unë nuk shof strategji në gjithë procesin. Shof lëvizje taktike të vazhdueshme që nuk shohin asnjë sekundë. Mund të jetë kjo strategji mbase. Unë flas për strategji, unë flas për objektivat e shpallura. Objektivi i shpallur është normalizimi përfundimtar dhe njohja reciproke de facto, sipas mua. De jure është një histori tjetër, por de facto. Sepse njohja reciproke de facto çon në njohjen nga të gjithë shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe pastaj Serbia si ta ketë punën. S'ka ndonjë problem. Kështu që nuk është punë personash kjo. Se e ti a the, a i a tha, për e kështë e thëmë, se ishtë... Fjallët duhen thënë si që janë, dhe duhen thënë atëhere kur peshojnë, po të përsërisë është gjithmonë një datë gjëra, unë bedhe peshë, s'ka zë vlerë. Ambrëzën me dhe nga sërritë... Okay. Zoti kryeministër, kur dëgjojmë presidentin Aleksandar Vučić që thotë derisa të vdesë serbi fundit ne nuk do ta njohim pavarësinë e Kosovës. A është i mundur dialogu mes Kosovës dhe Serbisë për aq kohë në krye të këtij shteti që ndron një president i tillë apo do të kërkohet ta çepyti deri në fund? Disa sa njerëz kanë thënë derisa të vdesë nuk do bëj ato dhe kanë bërë. Apo do të kërkohet një lider më i moderuar i Serbisë për të mundësuar dialogun? Pyetja e parë dhe e dyta. Po kur dëgjojmë përsëri këtë deklaratë, a jepni sot të drejtë Albin Kurtit dhe të gjithë pararësve të tij që refuzuan Ballkanin e hapur dhe duket kanë patur të drejtë? 1000 herë të kthesha, 1000 herë do ta bëja nga e para dhe siç e kam thënë edhe më parë, fokusi tek procesi i Berlinit nuk do të thotë që ne nuk do të kemi aktivitete të tjera
trilaterale, katërlaterale, si të jenë. Kjo nuk diskutohet fare, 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 fare. Ma bitëm pëse mi bërë një të pyti. Pëse mi bërë një të pyti, për që mi bërë një? A nuk do ishte mirë, të ishte një lider më i moderuar në Serbi, po më pa tjetër. Po qëfar buron nga kjo dëshirë? Buron një politik, mund bëhet një politik e bazuar mbi një dëshirë tillë? Mund ndërtohet një strategji e një shteti e bazuar mbi një dëshirë tillë? Do ishte bërë njëherë paqe në ndonjë vend botës, po të niseshin palët nga dëshira të tilla që shikoj se aty do ishte mirë të ishte dikush tjetër dhe ne s'po bëjmë paqe. S'do vjen kurrë ai dikush tjetër. E ti ç'do bësh? Do të heqësh këmbën zvarr. Paqja nuk bëhet për interesin e Serbis. Paqja bëhet për interesin e shqiptarëve. Procesi i normalizimit dhe i ndërtimit marrëdhënie me Serbin, për mua, si kryeminist i Shqipërisë, për Shqipërinë, është strategjik për Shqipërinë, për Shqiptarët, nuk është për Serbinë. Serbia ka interesat e veta, nuk diskutohet, se cili ka interesat e veta, se qa u bëllu. A do ishte mirë të ishte një, pa tjetër, po si bëllu jo. Do ishte mirë të ishte dhe një tjetër më i mirë se unë, po dhe sa tjetër i jam unë. Edhe një më i mirë se ai tjetri, por nuk është kjo logjika. Prandaj u them, shikoni filmin Golda.